mund të vijë sekretari përgjithshëm Ristanit për të zëvendësojë Ridvan Bodën. Par unë e një Ridvanin. Është njohës i mirë i gjithë organizimit Partisë Demokratike. Ska qenë Ristani asi ditë. U bo një lobing i deputetve dhe thanë një do zgjidhim Ristanin të kemi kraun tonë. Pse më zgjidhët sekretari partisë pa qenë asi ditë antar partije? Doktorës duhet ta kishe leju, doktor kursesi, se ty për këto parime normalisht je shu vazhdimisht në drejtimin e Partisë Demokratike. Nuk mundet se nuk e nje punën, një drejtues që nuk nje punën s'mund ta bëjë kurrë. Nuk kam gjë personale me zotin Ristani. Zgjedhja e kryetarëve të degës duhet njerëz me përvojë. Se kanë vuajë 5 vjetshin dhe kanë ulur 3 vjet. Po jo vetëm për kryetarin e degës, po duhet edhe për gjithë hallkat më sipër. Për kryetarin e BDSH-s duhen 5 vjet. Se na vjen në njënin nga këto format e Sorrosit që po i përmenin për ditë, që unë për fat keq nuk e njoh mirë sistemin, edhe na hyp në krye më njëherë. A do një të anajloni ju sistemin e Sorosit? Vini regullat, zvjen do të Sorosit e ju. Gjithmon, një tupin pa mbrojtur, normalisht është i destinum të preket nga shdo lejtë mundje. Shdo drejtu e si zgjedhur. Pra individualisht, duhet të ketë kriterin në qoftë, paktën kriterin e 2 tretave në qoftë se nuk fiton, ose është meranje. Në qoftë se nuk e vini këtë kriter, nuk garantoni ju sistem karriere, vetëm keni e përmeni një statut, dhe pastaj me ato regullat tjerë nuk e di se që ndodhë. Se më kështu të t'i hapë një rrugën trive, nëse tha kryetari i partisë do t'i hapë një rrugën trive. Si a hapë rrugën trive ti? Hiqi ma atë që janë t'implikum, hiqi. Hiqi atë që janë t'korruptum. Është sistemi i vetingut me nga partisë. E përmeni tangencialisht ju komisioni. Futni sistemin e vetingut, futni sistemin e lustracionit, në qofë se do një t'kryoni besim. Largoni njës të i keni deputet të korruptu. I keni deputet me shpia ka 450.000 euro në burgë. Shka merë një me Edirhamën. Me Edirhamën, një trup i shnosh merë ku pastron vetën dhe le merët me Edirhamën. Ku shë logarit Edirhamën? Po si mund thënë ju që baba Edirhamës ka qenë persekutor, e në kau tjetër merë një persekutor të t'i fusë një parti, ose t'i simuloni? Si mund mos analizoni fenomenin e bomës avokatës popullit? Se folet edhe për protestin e Kukësit. Unë kam qenë një ndër protestues, fatë mirësisht që jam marrë pak edhe më organizimin. Dhe di mirë që ka ndodhë në Kukës. Di mirë që Partia Demokratike ka punu 3 ditë që dështoj protesta. Doktor, këto janë fakte dhe janë të dokumentuara me mesaje e kam dëshmitar kryetarin e Partisë Kukësit. I ka kërku kryetarit Partisë Demokratike, na mështet të lutëm sepse po na përqajnë dhe me informacione që po na përqajnë. Flamur Noka ditën e njëte, ka dhënë deklarat në parlament, kanë fjallën në ti se që a tha, se i duken si deklarat ato fjallë, që këto njerëzit që po organizojnë protestën janë shitur e Edirama, unë jam shitur e Edirama, që në 2013-ën, kanë qenë kryetari asaj Partia Demokratike atje për të fitu. Garantimin e institucioneve të Partisë Demokratike e bëjnë vetëm regullat. Këtheni këshillin komtar, këtheni kërësim, këtheni kuvendin institucione, vinë e ikin kryetarët, demokrat janë këtu. Se themelet e Partisë Demokratike i kanë vendos ato që nga 24 kanë luftu me komunizmin. Ne kemi ndërtu shpinë mbi ato themelet.